perceptime. Kështu që ajo që po ndodh në Elbasan, themi që ka një perceptim qytetar, mund themi këto ditë, jo shumë pozitiv, qoftë edhe për goditjen e këtyre grupeve që konsiderohen, po ashtu edhe mënyra si po veprohet. Të paktën ky është perceptimi qytetar, sepse aksionet kësaj natyre duhet të jenë të vazhdueshme. Pra, jo thjesht me ditë me aksione sot në Elbasan, nesër në qytete të tjera, Durrës, Tiranë, Kavaj, por duhet të jenë të vazhdueshme, sepse edhe kërkesa kryesore e komunitetit, në qoftë në kohë fushatash edhe në periudha të tjera, sidomos në periudha zgjedhore, është në radhë të parë të garantohet rend dhe qetësi, pastaj punësim, drejtësi, mjekësi dhe shëndetësi e tjera me radhë. Ideja është që vërtet kontrollohen makina të tilla luksoze ose po them po goditen këto grupe, po objekti kontrollit kanë qenë edhe qytetarë të tjerë, të themi të thjeshtë, të cilët mund të kenë vendosur ato mjete edhe me punë të ndershme ose me biznese të ndershme. Kështu që vetë policia, vetë organet dhe strukturat duhet secila të bëjë punën e saj. Do të them po jap një opinion. Po incidenti goditjes së makinës në drejtorit policisë. Nuk të dëgjova mirë? Një incident i goditjes makinës në drejtorit policisë. Atëherë, incidenti të paktën sipas raportimeve zyrtare të drejtorisë policisë, sepse edhe ne aq informacion kemi, është kërkuar të shoqërohet për në komisariat të një automjet luksos me rreth 100 euro, ndërkohë që po shoqërohej për në komisariat ka ardhur automjeti tjetër dhe thuhet që ka goditur mjetin e policisë dhe pastaj është larguar duke, do të thonë është larguar drejt tregut dhe pastaj kanë ndërhyrë forcat e policisë për të kapur personin në fjalë. Siç duket ka pasur një rezistencë në tregun agroushqimor dhe atëherë është kërkuar edhe ndihma e uniformave ose themi e RNE-s ose forcave speciale, sepse siç rezultoi më pas kishin ndeshme edhe me mjete të blinduara dhe ndoshta policia lokale nuk i disponon mjete të tilla, ndaj edhe është kërkuar edhe ndihma e RNE-s dhe forcave speciale. Faleminderit. Faleminderit Fatos. Faleminderit ju. Claudiana.